mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se vini në orën nacionale. Sonte pran jush do t'jem unë Benita Musolli. Nëse zgjedhjet në Serbi mund të veçohen për diçka, çka do që është ajo, nuk është transparenca, korrekësia apo demokracia. Çuditërisht si rezultati kësaj situate e pas zgjedhore shumë qytetarë serb janë të palumtur me Vučićin. E si rezultati kësaj palumturie shpërthyen edhe protestat që eskaluan në dhunë. Çka do të thotë kjo për Vučićin? Ta ndjekim. Mbrëm Beogradi përjetoi momente të rënda. Paknaqësia qytetare me regjimin e Vučićit shpërtheu pas vjedhjes së votave në Beograd më 17 dhjetor. Kjo protest, si shkruan edhe Nova, ishte spontane dhe u bë para asamblesë së qytetit të Beogradit. Pas protestës, asamblesë të ndryshëm opozitar provuan të futen me forcë në asamble, por nuk u lan nga gjandarmëria që përdori metoda të dhunshme. Numri të plagosurve nuk dihet ende, por sipas pamjeve duket se ishin goxha shumë. Policia e kishte rrahur pamëshirë protestuesit. Ngjashëm siç na ndodhte neve në vitet 90 me policinë e Miloševićit. Presidenti autoritar serb Vučić e bëri një fjalim dramatik më pas. Ai u shpreh që s'po ndodhte asnjë farë revolucioni në Serbi. Më pas, ai do të nënkuptonte që protesta ishte skenari përgatitur paraprakisht. Opozita ka paralajmëruar se do të vazhdojë me veprimet e saj. Në anën tjetër, as regjimi i Vučićit nuk duket se do të lëshojë pen në shpalljen e zgjedhjeve të reja në Beograd. Kujtojmë se fatkeqësisht koalicioni Vučićit fitoi përsëri në zgjedhjet e Serbisë. Por duket se kësaj here, opozita po bën çmos t'ia qier masken e demokratit të rem. Dhe deri tash duket se po ka sukses. Spitali njihet si vend ku kryesisht se detyrohen të shkojnë njerëzit që kanë probleme me shëndetin e tyre. Në Kosovë, njerëzit nga njëherë nuk janë të vetmit që frekuentojnë hapsirat e spitalit. Në Prishtinë, për shembull, rreth spitaleve dihet se qarkullojnë shumë qenë ndasak. Por kush po i shfrytëzon hapsirat e spitalit të Pejës? Ta shohim. Ky është oborri i spitalit të përgjithshëm në Pej. Për momentin po shohin vetëm makina, por ajo që shohin zakonisht pacientët dhe ata që punojnë në spital janë baktit, më kryesisht lopët, që thuhet se vijnë nga ana e rrugovës këtu. Këto lop ka shkaktuar probleme dhe në fakt i kanë penguar pacientët që vinin për në spital. Këto probleme kanë paraqitur në Facebook faqa e spitalit të përgjithshëm të Pejës, e ne erdhëm që të vizitojmë për së afërmi dhe të shohim se çka është saktësisht problemi. Po kjo është, muj me thonë që shumë vite që ndodhë njëti fenomen, është një fenomen shumë i dëmshëm për ne, në ratë por baktit dëmtojnë dhe kryojnë rëzikshmëri edhe për pacientet, po dhe për personerin kuptimin e infekcioneve, pastaj pengojnë në mirëmbajtjen higjienës, dëmtojnë bimet që i kemi me shumë vite të kultivuar në përëvorin tonë dhe sigurisht që dëmtojnë edhe imazhin në spitalit për gjithë shëmpej. Është një fenomen që i çudit edhe qytetarët e Pejës, nga se këto bakti janë në përrrugë qytetit, po ne e kemi hallin e oborrit tonë, këtë rast jemi thirrur me fol për këtë punë. Zakonisht ndodhë kur dëmtohen edhe rrethojat e spitalit, futin ato në orët vonat natës, në orët e pas ditës, kur sigurisht që frekuentimi maj pak të është edhe personeli tonë, po vërtet kemi një hall të madh që shumë vite nuk kemi të mujtë me zgjedhë. Si po ja arrin këto lop me hy brenda? Si është rrethum spitali? Por spitali ka një rrethoj të veten, po këto kryesisht nga personat që janë pronarë aty në baktive, dëmtohen ato rrethoja me qëllim dhe futen në oborrin e spitalit këtu. Ne kemi një sipërfaqe të madhe për 9 hektar tokë që me gjithë përpjekjet e personelit teknik që t'i largojnë këto, t'i bojnë rrëdhimin e këtyre, kjo përsëritet në mbi mësi përsëritet këtë fenomen. Zakonisht ka 20-30 lop futen në oborën e spitalit këtu. Ne kemi marrë disa masa tila që shethe kësova me personelin teknik që të përpichemi t'i largojmë, kjo ndollë ndoshta një 7-8 ditje, pastaj t'i bojmë ato rrëdhimin aty në rrëdhoja që dëmtojnë qëllëmisht. Për këto kemi që shkresa, njoftime, publikime edhe publike, ku kemi thirë organet edhe komunale, edhe policisë, edhe të avokut, inspektoratit, që nërmarin të shka, sepse ne me dojmë që janë një ose dy persona që e bëjnë këtë punë, po dhe që ata e matë forse të gjithë. Po, një ose dy persona e keni pa vetë edhe prej nga vinë? Po, i kemi pa, sigurisht i kemi pa, kemi dërgu edhe inqizime,
edhe te policia, do më thonë që si është ndodha ja, se kemi po nxerën sistemet prej kamerave të sigurisë që kemi, po lëvizje që të pengohet ky apo më shumë persona sa janë, nuk kemi pas. Po ai keni taku kështu fizikisht ta persona, ju keni thonë diçka që më ulën? Disa herë, po ata nuk është që gjojmë kuptimin të ta, ata kanë... Qysh përgjigjen ata zakonisht? Po zakonisht lopë nuk dëmtojnë, pehojnë barën e kështu me radhëm, thonë një qesharake që në institucion shëndetësorit kemi baktimra në oborët, kjo është për tëtë qudi, më i thonë, me shekullit. A keni pas përgjigje të pak të mprej dikujt, prej komunës, policis, prej këtë ne që i përmendet? Kemi pas prej policis kanarë, kanë marrë një qëzime, kanë thonë që do të ngrisin pa di, që do të azbulojnë kush është e kështu me radhë, po fenomeni si fenomen nuk është ndalë. S'kam pasat. Jo. Po, a jeni të vetëshëm që ndodh herë të tjera? Po, ndodh shpesh, a? A i keni pa ju vetë? Po, vetë. Eko, edhe ju zojë keni pa? Po, i kom pa, valoj, edhe na vinë edhe ka shpia nej. A do të qatë shumë doken kënej? Qatë shumë doken. A friksohen e a ju pengojnë kër ishin i në barë këto? Pa, i përprishin, po baglojnë rrugës të ta në atë vipojnë. Unë e mbi të qonit, e tashti unë kom pa vetë, para 3-4 ditë, jë pak për pletë. E ka cila onë kanarda, e keni pa? Jo, ka e në ose, divi që tu pletë është ke. A kanë pas një person bra pa që ka ardhë bashkë me to, apo vetë lukë? Ja, veç vetë. Ja, veç vetë. A sa po e prishin këto rendin? A shë punë është një askerë një milion t'ishtu. Se s'din t'ja a hip mi kera, që a bën mi kera. A janë të rëzikshme? Jo. Apo na tregoni për këtë problemin me lopët. Ta shë sa ko e vreni këtë dukuria, apo në animati këto jo? Po, se 14 vite. Po, non stop dalin me përubër, ove i ndjekim non stop. Po, s'kena që me ju bo, kena folja o me zotin e lopëve. A i po thot, s'kon që ju boj, une, nës po mundem non stop në ndjek, se në kanë lovë e neve, në kanë tesh. Po, i ka qumë pjesë në elë po pohim të në ontën, jonë dyrë që elë pohim për ndjekin ka spitali mëshnive, për ndjekin të poshte, po vetëm më mbytë me ta, s'kena që mi bo. A na thot me herë ndo këtë që vinë prej rrugoves, apo, kër ishme të folë? Këpë cilë e sana, mund ishme nga të regu, nëse mujna me kapë me e kamerë? Që të në elë, ko dera që elë vinë, vinëve ka spitali i moshnive, një në dyrë që elë, po i ndjekin në sot. Cilat janë disa prej problemeve që i kanë shkaktu lopët, qka kanë prish në barë? Makinat, në përkinge. Së dhe pësonin veti, a i kipa lopët, ja bona une nuk janë që bani lopëve, po jeti. Une jam pëntori i spitalit, jo për lopët. Gjatë vikendit, Burim Pacolli vizitoj Donika Locin, kreatorin më të famshme të korseteve në treg. Se çka po i duhet korseti Burimit, është një mister për cilin nuk kemi përgjigje. Ta ndjekim materialin e përgatitur nga kjo vizit që Burimi e bëri. Te e bërë shumë njerës, të më pej njerës, zdi qka po që Donika Loci. Po që kërë unë, që keme? Që po galen? E mira, bërë me hiqë të para e më pak. Qa po bënë, qka po shetë në këto? Korseta? Te je trend në TikTokit, më punës me ditë viralin e TikTokit më bërë. Jo, e ku po, jo, më fash faqë në TikTok, po më interesën me një prej teje kështu, qka janë, qka bënë me këto? Zakonisht, në këtë linja këmë dzirë, të e po që klienta që vinë të one, vinë për korseta, se më thojnë tipa që trupin mirë, që ashtu përna thojnë tash, edhe këmë tash me pas një produkt temin që s'ki nevoj pa tjetër me blje fustan të one, po mundësh me vesh një korset për mrenda dhe tokësh... Apo, ata ngushton këto trupin të abën ma puceta, kënej ta... Shejtë. Po, që shkon qefone, u që ta trupa, mljojnë kej. Ta bëjmë një test e provojmë edhe sheti, shokohesh. Kush për bën testin? Zgjellë dhe të bën qikë për ta. Apo, a për bën teja, kush për bën? Po, jam ta ma gjenë, me shpak, marim leje. Cila ken nud?
Nu dhe është ajo e dyta, ngjyrë trupe. E dyta, se e kërë, okej. Okay. Edhe zeza, të na kena vazhdo me këto ngjyra tjera se kena pasë shumë kërkesa. E tani dhezi ti për shumë, a krejt jënë të blia. Kërës produkti. Pse njëre, se veç po ta bën perfect për fustona. Perfect, pa edhe të na po do kësh mirë, të ki nevoj me përdor Photoshop se u lëve. Po, blej Photoshop, blej aplikacione, kështë që bleni për zetë dhe zgjede problemi. Se së më dali me Photoshop në rrugë. Asë gjojë, ta mojnë Photoshop, apo të zhvënjejnë dhe një në rrugë Rezultati. Që shta që më të marrë një korset dhe... Hajt, oke, ju në të këshyre pak around, knej. Që 3 vjetë që është në treg që kjo lojë produkte. A që 3 vjetë e kia? Po, po, që tash njerës të tonë të ndë reales, ku dojmë foto, kur pëshojnë video TikTok, pëshojnë... Hop. Qa? Fokusoni të këtu latë e me, sa hungra buk pëse e rrë dhe që tash. Hajde, vetë sa hungre së tasha? Ja, pe, nice. Nice, vë duke, është bon. Kaljoja, Donik. Kja, sick. Shtresa por, shtresa dy. Edhe qëto qizë me i pas, ke shumë fly njere. Kjo, shumë vynë mu dhe që me mi dizajnu në i port në gjashme për moshkoj. Donika killing it. Qa po i shkru në këto? Donika Loci. Edhe fajti pas ke njere ti për nice. Ka ke on flik. Në kushtë normali du ta me vesh të zem për hajtash. Ti për nice. Në zonet për së ngështë e qështë. Po bre, henom direkt me kamerna. Ti për nice, okej. Qështë të rënë kjo do me thonë, ha? Ta ngushtëm për... E kam model. Okej. Ta shë kena prua dhe modelin tjetër. A i shiet halama pak se i ka... Kam conat kur ka përtheje, do më të ndalot më pak. Po njerë që kanë pak ma shumë barë, kjo kësha preferu që ta, si do më të gratë që lindin. Apo, a, e tani atë metë për shumë nëse e përdur shumë gjatë, ata asi barken, ata shtinë ma mrena. Po, po, si do më të për gratë që lindin, zakonisht trupe është ma... merë formë ma shpejtë se na që jena normal. Do me thonë, që shkona për fitnesa, e kështu, trupi kërë është në baslingjes me te për formë shpejtë. E kjo që i ka 3 shtresa, te ullë këto sa dush, edhe ku e kiti ma shumë barë, kështë atë e mbulon. Që shpo një është? Mirë. Apo të anëzën frimën? Si me frutë të këtemi. Apo, është, atë mundëm pak me mojtë? A din që është, unë e krej klienta vi thamë, na që si na mësu për shembl, që na konda bukën edhe së nuk ndalëm të hongër, nuk është njëjtë si me ta ndalë dikësh, po, like, e ki ndjenjen që pak ma shtërmendaj ma drejt. Po, a ta ndrejt që dhe shpinën, do me thonë. Nuk më i mu shtramdu, unë e mu që shpo me ndonë ti. So sick, nice. Edhe të na, ki ma shumë, ma shumë një farve të besimit e epsë, të momentin që jema drejt trupit, e monte personalisht të? Po, unë mbaj për veti, po zakon është mbaj fitness, edhe kur jam 6 orë ditet që jam pak më aktive. Po, a kjo do me thonë edhe në fitness, të në kohën këto e monte? Fitness, nuk shkojmë në fitness pa kërset. Ko, e, a më nëshë më botë dizajnera jam e personale, so në kështë vlerësu për shambull me swag, sot, Më se kështë... Më sëtë që e ardi veshëm krejtëse, bravo. Apo, është bëllë që e zezën. Ja, se kur po më veshën shumë me njyra nuk po mojë. Me njyra së veshën ashtë më bravo. Sa, dim se, veshën, okej, me njyra vishë du të mja qëllu, jo mja për palire. Po, po, ashtë të qërë njëre, Sean John, Carhartt, po vetë në Martinka, në të po, po, si e të mi brejt. E qka bën tashti e merë masën, se cilë që vjen, edhe mas nej? Edhe mas masës, ja rekomendojmë që farë masë duhet me marë për me vesh korzetin. Bas masës belit. Okej, tani kjo bohët, për so bohët për shambull? Zakonisht në këto i kena të gatshme në stok, të me këto poj. Me një herë i morën? Me një herë i morën. I keni kejtë gatshme që i keni bo ma herë ata? Jo, po po në ishë shumë. Shumë punojmë. Kejtë te ke boha? Po me nëj... Na, me komplet stav. U vesha me të zi tash, thash të respektoj pak. Intervizu se më cënë pa përgatit. Oh, da mon. Hej, Donik, që sa e ki këtë ambientin, po me nëj lokalin këto, që sa e dizajnere, mas pari? Se dizajnere, se biznes, funksionojmë feks që 7 vjetë. Do më tonë, kër i kom pas 15 vjetë, unë e kom qelë atelien e parë. Momentalisht, që kjo atelien që në është tash, është feks i ka bu një 5 vjetë, që të Po, prej moshës 15 vjetë, kom startu ma atelien teme të parë. Okay. Kështë që mirë përshkan, njerës më adojnë punën. A je konë gjithë shumë into fashion, a? Se ti, me ndoj që du të mi vetë edhe tjertë. Okej, okay, për t'i këshyrën fotot në Instagram, që fare i ki të vlerësojnë a pak. Se në ashta vetë sëtë ke që lu pa hiri, po do kësh mirë, dhe dve tjera në ashta... Në ashta si jama. Hajde të këqyrëm, Dani Kalot, ja? Ka gjana, isa? Hajde, letë e gjithë. Hajde.
kjo është Donika. Qështu të ke gjendja para se mordi jo? A po, a qështu do kësha? Indrove. A, që këne ja? Po, që kjo po. A full ke që kjo? I pas një shit kërej. Qëko pak ma posht, hajt? U, nice, ka po. U, flaj, që ajo në qëto dollë që a? Vot. Gucci, vot. Gucci, vot. Qërë rrëber. Tepër flaj, u, njere. Ku, shumë flaj, po do kështo. Këto ku ke? Në parkeng. A, në parkeng. Ok. Nice, NY. Që e kapuqe, i se okay. Që kjo është, a? Që e pote? Po, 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 po. Nice. Dhe nikë po silom në adhe pak, që sa njeri mëre orë bërë, ej. Që e ki jamrën? Lirina. A prite shumë, Lirin? Një gjysore. Një gjysore në rana, api avlejke, korsetis, po, javlen, fantastike, javlen, po s'pe Donika që rëtë shpirë njere. A kom po adhën e Donika në Instagram, a po? Në të ranoj. A ishë efektive, që ishë më dhëtë, së më pa efektive? E kom dëgju për disove që është shumë efektive. A po, a? A ne, që shë kjamërën? Glirina se deti. Sot kesh 50% zbritje, po. Pej 50 vek shimë bo 25, ata dhe po vinë shumë, pja bojna Glirinës pa pare. A Donik? Ja, ja, e sinqer, e sinqer, ta, bëna, tash kjo po prep me rënu pak, me ja, këtë digo. Ka shumë sinqer, në tonë po, për që ta më s'ma bo qefi, nda që në një të marë, e kom njën burin spital për marë me bler. A po, a, e, jo, je bja dë. Blerinës pa pare. Blerin, me bo me ti marë pare, që të jë mëne? Ja, ja, direkt e nacional, me nëzë espreson, ju vi me kamerë. Nesër, këto ambientin e paske në drejtë profi njeri, si të mos me që të farë u lajën, u sek, a rëzëk me të qukja? Së është rëzëk, të stajë. A bën mulla? Opa, opa, o, a pulli shë do të me mund? Nëndzena. Po, nëndzena, nëndzena, dëqysh. Hajde, a është rëzëk më rëzut dët? Së di. Nice, ha? Vëshë mosu shkonë. A jo shoma kapak? Taman, që të shumë. Shto, anaj, shto? Lëtë, bëtë. O, so mirë njëre. Ej, ko gja nalë. O, po, a pëshe nalë shaj. E dita që ko me nalë shumë. Kru, një foto e këshumë bone të. E bujna një foto? Me kësi se e pote ti, me iPhone? Me kam kërsejti në veshë, nësë kam nevoj për Photoshop, ti që atë me po. Pse, o, po funcione, kam nevoj për Photoshop. Hajde, bëna dikosh një foto me Donika. Vlerë, në kena ta manë për foto. Vlerë, Vlerë, Donika fly, veç edhe one, ka gja fly. Jo, Deja. A, De. Që shpo do këna De, sot? Edhe one all black jam. Qëre, Sean John e kam këta, Carhartt këta, orën e kam jaga, kjo është zdi si prej marë, se që qëfar super ore e kam njëre. Po qika si ka materialiste. Okej, ajde, qkojmë, kush përna bëm fotën? Lera përna bëm një fotën. Qysh me po zune i qysh që daljëm dëtë ti për nice. Për një me, o Allah, po paqët. Ajde, qysh me daljëm e si daljëm? E kena Instagramin Donika Loce, që mund është me përësit është aktiv krej kohën edhe bratës korset. Për mes këtë në dy faqeve, account, ti mund është me përësit edhe përësit brend, jenë brenda 24 ore. A du të me ta tregu, du të me orë këto me mot, me bu mot jenë? Jo, tek mesajë automatik, e ki emrën bi emrën, vendin ku jeton, një numër telefonit edhe e matë masën e belit. Në momentin që e matë masën e belit, ma qënë dhonat edhe ona e di okay. Fix qëfar masë për dhonë. Ok, perfekt. Shumë nice, shumë informative. Që këtë me dhonë Donika Loci njerëz edhe bratës korset lypen në Instagram. Krejt, Donika Loci nëse dëni me morë korsetin, hej, korsetin fire e patën, ti për shumë njerëz, une në TikTok e kumë bo për e rëtë parë, ta shë e rëdha këto, une e rëdha për tjetër tim, po patë, te për kolion të njerëzve këto, edhe veç u nala thasht e këqyre që ako. Tën, kalio mirë, e gëzovë shkërsitin. Për juve të dashurve edhe shoqeve si domas, e kena okay. Pru një gift card. Moment, okay. Ti mund është me ble këta si gift card. Edhe, unë këtu në basë e shënoj kostën sa ka hargju i dashurve ose shoqja jote për ty. Po, a? Edhe kjo mbetet sekret mes neve, edhe ti mblirë që asaj qmimi që ka pagu për ty, ti mund është me marrë me blirë produktet e na. Kjo shërbën veç për bratës kërset. So blirët kjo, so kushtën që kjo? Sa du shtetë, nëse do mja bo 10 kërseta dhurat, 10 kërseta ja pagun, unë e mbaj kodin tam sekret edhe mbet mës neve. Hej, atë në që po bojna që ta shtjo, për thiri femë në tam, edhe po këqyri apo dën një kërset, mja marrë, pja blirë në që ta shtjo edhe asoj se ma ka përmendi që para do dite, isha online-in. Si jeton këto femna jam, jeton në Gjermani, studion atje, e jena long distance, duhem shumë.
A bëdhe ne dojna shumë një një tjetërin. O po e mirë është, o po e bukër është, oj dënik. Po të shme kalëzu me delikates, që ti përdo me a ble kërsetin, se ki po që o viral, jo me kalu kështë. A, po. Se njerës më dhe me marrë dhe personale. Së po i banë. Po dhe me këti këti jetëra. Se pas në menu. Kështë ka doli, të shme mirësile, ne e kena platë Donika, edhe ndoshtë ta duhet për naj fustan ose për fitness ati shka. Ti shfrizu që është dush, unë pëdum të aboturat se bëqej si produkt vendur. Mire, ki ma pështove relationshipin. Për që të sanë, po ku, pak vynë aty, opa, pak, shkaj, qëre edhe, shkaj edhe, opa, fustoni, ku, dërë golden eagle, të marë, ej, hej, vlerë, prej që tashtë jo në fshi. Donik, une s'kom qka me shtu ma shumë, veç të rëj fatë. Unë të pëtë epi gift card më sporti, se femnës. Po, po, pa pare, sot du të me bagu për këto? Tash, ty të bëjmë ashtu, infinit. Infinit, a? Sot dush, ej. Sërë më re, gjdo ditë po fitoj, diqka po edhe po punoj për popull, bre, su më thuni që se merita i. Hej, shil, tëng, tëng, kalo mirë, tëng, hej, suksese, tëng. Qika që prej me e njerëz, një gift card e fitova për femnën tem, infinit, hajde, nëse ju pëlqen që bëj, ju pëlqen kontenti jem, më spritën një follow, Burim Pacolli, u më gjeni në Facebook, në Instagram, Burim Pacolli, e kom me dy ia, e kom një foto në profil të Instagramit, me një maji gjelbër të dhe të bosit qëto, së më një me hup, garantë dhe algoritma t'ja qesin të parin, për ndryshe këtë kontenti jam, qka e kom publikohet e nacionale videos në Facebook, nacionale në YouTube, po hina shumë shpesh live, kështu që bëna subscribe në nacionale njerëz në YouTube. Hajde, Arber! Një kompleks banesori pa parë deri më tani në Kosovë po ndërtohet në Prizren. Kompleksi Park Hill Residence me një koncept prej hoteli me 5 yje ju ofron një jetë luksoze. Ndiqeni në vazhdim. Vazhdim kemi një story inspiruese për të gjithë. Ai është pazargjiu që vjen në treg të gjelbër e shet prodhime të bahçes. Nuk pranon as ndim nga shteti dhe ka mesazh për ata që duan të ikin. Ta ndjekim në vazhdim. Shërbej këto prodhime vendore të shtëpisë. Këtë jam tonë lloj të miellë, mos specë partizane, kastravece, çfarë është sezona aty në Ukrainë, kem lokë, nuk kem për shemb kep, kompirat, kungit, kungit e misirit, kanë gjithë shumë pak si ata kanë gjithë pak konkua, njerë ke ftoft tani shek, shumë pak kosi vetë prodhime, më pak se tjera vjet. Kua, e sa? Kam diku kua, se i kam në një pazatori pëmë në vend e ka pak si në kra, i ka rrugë veri, ka pas të ullbëll, po nuk kanë lidhën së dëtë. Në kam një pjesë në manë rafsh, ata kanë lidhën se ka mashtreje veri si rrugë, se si të rrugë veri, ato jo mashtreje, zdo malet për perimit, po lidhën malet. Në zdidhën e kam po shumë, po 23 km ka pik të ujtë në shkullë të shpjajemet. Mi nevdovët i ma për asot, që kena pun pak ma shumë me mledhë, atin kushtu, a këtjera si se, se të kena po me lastikat zip, i pësidhë më ljuzë, onë e qitë pun, së përmendoj me lo kërë, se onë e më ka një musë, onë e konë i plagu, se onë e kompozën e në veshkës në Tironë në më shëru, divizja boqës në stëpë,
as përdori borna, as ku gjatë rapinë më talone e ku në kryinë në Tiranë. E kjo më ka një murë shumë që ke lirë në Zjabazë. Ta të kryinë s'ku t'i ljue, as me vullnet. A që që anë e vedhë shu që kej për shumë në vullnet. A që dinë se bosa nuk është rëndësia më parë, ka ndorë teknikat është. Ka ndorë freza për shumë dhe frizote në reqë, ka ndorë një mjëllë vijat me kje për shumë me macina, me kejtë. Me dirë me ponu e ka punë sa tush, në ka nevoj me ikë kërkës për jokët që për ikë gjinë sa për mojnë. Sa atje du të më ponu tre fish. Edhe tre fish, edhe se në i ka më djelë të dove si 33 vjetë, dy vjeshtë në pëmëllamin, Zvicër. Dy vjeshtë, atje ponanë, mashtruat, edhe ata si në tresan aty sa salu dhe sa së dhe. Këto ki mundëshe për shukur dush, ki punë tonë në ngutur kosh. E ki ma letë, shumë ma letë është. Kom qikën të ashtë i ka 24 vjetë, 25 i bënë korekë, me gjatë korekë. Aja ka kry bujësien, mirë me sukses, ka kalli më shkullë, na kalli më shumë aja. So në kërë ti matë minë vlovët, jetë të kesët i mush, kërë ata bojnë kalavla, këtë minë mua, mua të ravinë për shumë, i bojnë kalavla shtyjen, se ka njerë në gojbi i paguj, për shumë i morën ka 50 ditat. Edhe tani më vjen net edhe aty në edhe po na nimoni më shpejt. Ti do të thoni ke filluar me vajzën tënde gjithçka ka. Po me vajzën me që vajza kanë vogël po na nimoni ke më shkesa të shoqë ka shkollën e lekt ata se kish rrogë vogël aty 200 mart, ti shi paguajën në kokën e mashtrute. Edhe si ja vlej kemi shkuas në punë se ullë shkeshen. Po i den ato të rrimë se këto e milijet rrimë dhe kur ka nevoj vetë i den milijet dhe sene. Po o punat që e konë rrugë dhe vogële e konë një ku, edhe u deshme janë se na që kena punu për para bujësien, se na tukën e kena rritën keqë të me punë, me boqën, me keqë, se s'kena pas tukë shumë. Po bobë a babë gjusha të qenë konë ata për shumë dhe kanë rritë. Qëtashti për na zotë e ndimë ma shumë, se na kanë posë, atë që i kanë bo të videve një konë vërës, kanë bo videve këto në sera, në konë, në shu që e konë në stënishi. Në po që vetë i kena krytë të senë, në kam përna gjypin më në dhonë grondë, dhe sa duhet përta së më vymë në grondë, se po dhërë vetë ma mirë. Po, a, të skiti s'po merë grondë e prej ministrisa? Po, jo, në këmë dy fillim, së më ka një muaj, ta është në të kara ka dalë, po të eshtë më gjallu vetë. So po ki qarkullim vjetë pra fërsisht biznes? Po, të qërë njerë, një kohë ma pak e biznisi, po një kohë, ta është kena rritën ma shumë, ta është ka argjime, po shamo se janë tashti ka shumë setën, plejë një gjove, blej për një kujshit, ka 4-5 për kalica, po shtojnë 2-300 nera me blej, edhe ka argjime, po shamo. Jena në mishtete, i kemë dhe mishtete me prosia, heqë për spetat qëto dhe të shpik të uhet i lipi me numë dhe telefon një puka. Keni kryu besu shmëri? Po, se kemi pa të gjonë të shpisë, nasi ho së në herë mjëllëm. Edhe mjëllëm me vijë me pletë gjove, po shamo, mund të bedonë në verës, mi po vijë, do të më qohë, se do të më ndjellë në sabaka njëre. Të më të kastravecat e kejtë. Po më apliku që të herë, s'ku fitu hesë s'në kalonë. Pua? S'në kalonë se... Haj se kom për veti me ponë uve, edhe për neve s'në kalonë kërgjë. Ta një masani, po që... Shkua, ground të tjenë shkua, ka sera që rrinë lektere, të ashtë tjenë shkylla, se i ka si ponën që e kalonë dykujna me ponua, e kalonë se s'ponuat. Shumë dhana, shumë gadimi, 3-4 sere, në ka një ekter, jenë një shvillë asikat, edhe në beqështë të. Po ju si një dërzu, pa varsështë kësa? Po ja, ma shumë, po a i në me këtë me truke, i në bojdojë gjithë se në... Nëse keni për të udhëtuar këto ditë, apo planifikoni të udhëtoni nga një janari, na lejoni që t'ju njoftojmë se Ryanair ka sjellur revolucionin e çmimeve të ulta në Shqipëri, duke ofruar kështu 17 destinacione të reja për në dhe nga Tirana. Nxitoni dhe rezervoni vendet tuaja. Ndërkohë në Kosovë, në një gotë me Mirandën, Memli Krasniqi flet për kohën kur ishte ushtari rrugës në karrierën e tij muzikore. Sado që kanë kaluar rreth 20 vite nga ajo kohë që i është përkushtuar politikës, shumë njerëz e mbajnë mend për ritmin e rrugës. Ta ndjekim një pjesë të shkëputur nga intervista me Mirandën. Po, Memle, unë personalisht ma shumë të kujtaj Tuknu, në fakt, e di që ke shkru, i ki afro 300... Po, i këmote që 20 vjetë e këm lonë në gote. Nuk jam qasherit. E, se neve në kanë gujë dhe thmija, tash më zbëja e gore. Në gjithë këmë thonë neve në gujë në për 7, e në 77. Ti pas ke pos 7, po gëtë kërë e këm lonë në. Ajde, ajde gore, gëzua, se për më në neve që me në angu se neve. Unë të këngu, po, dyqysh, a menan që i ka marrë malin njerës me të një pak të knu? Jo, Allah, s'besaj që i ka. Se, vre, po, menan që është. Po, që farë, ma i sa gjitha kongëtor, do me dhonë rush,
edhe kejtë mirë, dorën zamër, sidomos në rap janë jashtëzakonshëm, edhe jo vetë tash, po vazhdimisht janë kon top. Gjenerata të ndryshme, normal kodo që kanë met aty këtu edhe pej më herët, pej qasoj kuhe, ama sidomos trit, menej që janë fenomenal. Nuk ka, na i kanë që e merë molli me ngu, ushtarën e rrugës, a përjetësisht, a na i ka në tjetër, i gjenë që atë në YouTube dikun, edhe i ngujnë. Af, politikan. Pse politikan, vëlloj, sinqerisht, po thëmë. Qysh, a ke vendosë kur njetë, mos me knu mua? Me incizua? Jo, me knu vetë që qëto me knu, për shambo, sartë. A, jo, qëto me knu po, këm vendosë që këto s'knaj, a kështu të shpia ka një herë po, vetë me veti, vetë me veti po. Amo jo kongë të mija, kongë të huja, i knaj zakonisht. Unë e përnushtru shumë me, se unë se kam zonë shumë të mirë për me knu, për me mësu një sanë që ti me ma vazhdu ma s'naj me knu, e ti ke vendosë që si knu a? Ma Ishte vet e të mërshëm që s'harohet për jetë, kur djalli lëshojmë vinevë rrasësit e vetë, për të nëndarë, për gjithmonë jetëra për shkatruar, por unë këthe vasot, nënë zgjatë mi duartë, ja ku jam të franë. Kongë shumë e mirë, let's go. Kongë e mirë është. Për nime është një për kongëve që i du shumë se edhe këto e këmë shkru qashtë, aty për aty, në studio, të e njëse. Si e këmë gu refrenë, si e këmë gu kongën, do me thonë, edhe vinë melodike të refrenit, mu ka shfaqë. Kongë matë mira, e më stamë taj se më shkru shumë, e preferumja jam për ndryshe. Po më vjenë mirë, në tonë drejten. Po do për kongën matë mira, i këmë shkru se me mi diktu dikush në veshë. Gjithë. Do me thonë, normal, në është ta njëri ma sofrët i që konë gjithë, konë e njësi, po edhe tje. Tash se prej qka po folti, je kam doke është ma krenor për teksta që i ke bo, se sa ato që i ke knu. Jo, dhe që ta e kom knu edhe e kom bo. Se si ka knan? Po kom knu me lëshëne, e kidi kënë, e kidi e kështë të me spët, ka pas fitu ketë shmime që kam pos më fitu videove, shqyra ta s'ka pos shumë. Po edhe që ta s'pojnë kuptaja, dhe në mimlin e 2023, dhe s'meni të knu është pak më ndryshe. Ta një që e në kune, jënë kune netët e klipit shqiptarë në Shqipëni, e sanë, o, kë, zdi so këse, e këna morë për kësojna. Unë e me qëtëzoj, mora guzimin me i thonë do fjallë. Në, bëllë mirë, më në gëmë, mësu dekora ja, mësu dekora ja, e, kështë po kënanë satë, letë e ki. Nej, se është gënjeva pak, është doshë me tje pra ki, po hajtë. Jo, mirë, veqë lëshënë atë në background, të ashtë edhe, atë e qërë në ryshë atë në studio, ko, me kompresurat zonit, me... E kur jemi tek muzika, gjatë një natë, klabingu në Prishtin, një personi famshëm patit e lashe, është fjala për Gjerdan Shaqirin i cili u përjashtua nga Zone Club. Ta merë mendja që kur je futbolisti famshëm, gjithë shka tolerohet. Si që duket, nuk është kështu. Ta ndjekim storjen për Gjerdanin. Futbolisti njohur shqiptar që mbron ngjyrat e kombëtare së Zvicrës, Gjerdan Shaqiri, ashtu sikur se edhe shumë futbollistë të tjerë kosovar që luajnë jashtë shtetit, gjatë pushimeve të dimrit vi në Kosovë. Njëjtë ka ndodhur edhe me rastin e Gjerdanit. Zakonisht ndodh që këta futbollistë të ndjekin edhe pak jetën e klubeve të natës. Ngjajshëm po ashtu, ka ndodhur sërish edhe me Gjerdan Shaqirin. Megjithatë, jo gjithçka ka shkuar mirë për Gjerdan Shaqirin dhe një grup djemësh që ai ishte nën shoqërinë e tyre para dy netësh në diskotekën Zone Club që është në Prishtinë. Fillimisht u raportua se Gjerdan Shaqiri bashkë me këtë grup të djemëve që ishte nën shoqëri ishin nxirr jashtë diskotekës për shkak të sjelljeve të tyre të pahishme. E dy ditë më pas, Nacionale ka siguruar edhe detaje të reja lidhur me ngjarjen. Një burim i gazetës tonë na ka thënë se Gjerdan Shaqiri, bashkë me këtë grupin e personave që ishte nën shoqërinë e tyre, kanë bërë vazhdimisht sjellje të pahijshme gjatë qëndrimit në Zone Club, pra para dy netësh. Në kushte anonimiteti, ky burim ka treguar se në bazë të deklaratave të menaxherëve të lokalit, sjelljet e Gjerdanit dhe grupit të tij kanë qenë të rrugaçit, po i quajnë në thonjza ashtu siç kanë deklaruar ata. I kanë ngacmuar dhe abuzuar vajzat në diskotekë, ka thënë fillimisht ky burim në kushte anonimiteti për gazetën tonë. Nuk dihet nëse në të gjitha veprimet ka qenë i përfshirë direkt edhe vetë futbollisti i njohur shqiptar, megjithatë sipas burimit ton ai ka qenë pjesë e këtij grupi, të cilët kanë kryer veprime të pahishme në diskotekë.
Mëtutje, ky bërim ka treguar se kulmi i tensioneve ka qenë kur një person ka doshur të bëjë një foto me Xherdanin dhe që si pas burimit të nacionales, personat e tjirë shoqrues me të nuk e kam pritur mirë dhe kam doshur të asulmojnë. Ne i këtë zyrtarisht nuk kemi arritur të konfirmojnë, me gjitha të, ajo që mund të thuet se është e konfirmuar është se Xherdan Shaqiri, ylli i futbolit shqiptar, bashkë me këtë grup personash, janë dëbuar nga diskoteka Zone Club dhe kjo pas veprimeve të tyre të pahishme që kanë kryer në diskotekë. Nacionale ka tentuar që të flas edhe me pronorin e Zone Club, Dekorim Sahiti, cili nuk ka pranuar që të jap shumë detaje. Megjithatë, ai shkurtimisht është shprehur se Xherdan Shaqiri e ka ban, apo thënë në gjuhën shqipe shkurt, e ka të ndaluar të hyjë më në Zone Club. Ai nuk ka dhënë më shumë detaje për sjelljet apo ndonjë veprim të Xherdan Shaqirit dhe grupit të tjerë të personave që ai ishte i shoqëruar, megjithatë ka konfirmuar se Xherdan Shaqiri nuk do të mund të hyjë më në këtë lokal. E para e cila dha detaje për këtë ngjarje ka qenë qytetarja Besa Dumi, e cila në rrjetet sociale ka treguar për një situatë të pakëndshme me të cilën është përballur dhe ku kanë qenë të përfshirë një grup djemësh dhe një superstar botëror, siç e ka shluar ajo po mund ta shihni në këtë pjesë të postimit të saj. Pa ja përmendur emrin pro Xherdan Shaqirit, dhe ajo thot, si më poshtë po citoj, ishin një tuf djemsh e burash në shoqëni me një superstar botëror, që aty ofër meje, sjellet e tyne ishin të pahishme, të turpshme dhe sjellje rrugaçesh. Njoni prej tyne pat biletët si tentime prej manjaku me mukop për një moment. Demek me asi qasje, unë jam VIP edhe ju këtu kretë më shërbeni mu. Ka shkruar Besa Dumi një ditë më parë, pa treguar se ka qenë i përfshirë Xherdan Shaqiri. Ajo më pas ka treguar edhe momentin se si ka ardhur deri te dëbimi Xherdan Shaqirit me shokun nga lokali, duke shkruar: "Oh, nuk kam ditë sen brevish kur ka ardhur dekori me sigurim, edhe si paketa të postës shpejt i kanë palu e i kanë qit jashtë, qet dhe pa zhurmë, një ka një. Hajde ciao, bye bye." Kishte shluar Besa Dumi. Pra, pa ja përmendur emrin, ajo tregon për këtë citat, megjithatë kur i ndërlidhim edhe informatat që i kemi ne si gazetë, edhe raportimet e tjera dhe këtë rrëfim të qytetarës Besa Dumi, i bie që në gjithë këtë citat të ketë qenë i përfshirë edhe Xherdan Shaqiri. Ne kemi tentuar të marrim një përgjigje edhe nga Besa Dumi, megjithatë ajo ka thënë se nuk është e interesuar që të jap deklaratë më për këtë rast. Xherdan Shaqiri është njëri nga lojtarët më të njohur shqiptar që mbron ngjyrat e Zvicrës, madje pak muaj më parë ishte pjesë e kombëtares zvicrane në dy duele ndaj kombëtares së Kosovës për kualifikimin në kampionatin evropian, një personalitet mjaft i dashur i cili aktualisht luan në MLS në kampionatin amerikan të futbollit. E ky ishte i tërë materiali që kishim përgatitur për ju shikues të nderuar, ndërsa për të gjithë të tjerët që nuk mund të na përcjellni në këtë kohë. Mos harroni të na gjeni në kanalin e Nacionales në YouTube dhe për të gjitha video raportime tjera në faqen tonë në Nacionale Videos në Facebook. Miru pafshim nesër mbrëmje.